Ditë më parë gjithsesme, 24 janar në faqen zyrtarit komunës së Bujanocit, është publikuar një postim me tri fjalë për sukseset e pushtetit lokal, i cili po kujdeset për mirëmbajtjen e rrugëve. Sot po në të njëjtin segment të rrugës, për të cilën pushteti lavdroi se do ta mirëmbajë rregullisht dhe do të jetë e kalueshme, një veturë ka mbetur e bllokuar nga barka që ka ardhur si pasojë të shqeve të shiut dhe rrëshqitjes të dheut në rrugën Tërnoc-Breznicë, alje të fshatit Tërnoc. Ditë më parë, gjithsesme 24 janar në faqen zyrtarit komunës së Bujanocit, është publikuar një postim me tri fjalë për sukseset e pushtetit lokal, i cili po kujdeset për mirëmbajtjen e rrugëve. Në postimin original të komunës së Bujanocit është shkruar: në rrugën Tërnoc-Breznicë, dy ditë me radhë po shembet dheu dhe po shkakton bllokim të rrugës. Komuna e Bujanocit dhe bashkësie lokale të Nocit kanë reaguar dy herë dje dhe sot. Rruga tani më është e kalueshme. Personat përgjes do të përcjellin gjendje në vazhdimësi dhe reagimet tona do të jenë të më njëhershëm. Kështu thuaj në postimin e komunës së Bujanocit të postuar më 24 janar, por çka ndodhi sot pas më pak se një javë, kur automjetet kanë ngelur në gropat sekrete të padukshme, vallë përgjësit brenda në javë harruan se shembja mund të ndodhë prap nga rreshtjet e shiut. Sot, më 30 janar, po në të njëjtin segment të rrugës, për të cilën pushteti lavdroi se do ta mirëmbajë rregullisht dhe do të jetë e kalueshme, një veturë ka mbetur e bllokuar nga balta që ka ardhur si pasojë e rreshjeve të shiut dhe rrëshqitjes së dheut në rrugën Tërnoc-Breznicë në dalje të fshatit Tërnoc. Në këtë pjesë të rrugës, gjithnjë ka patur rrëshqitje të dheut, por është hera e parë që nga balta dhe gropat e shkaktuara vetura të ngel në pjesën më të rrezikuar, ku në të njëjtën kohë ka pasur edhe dëme materiale nga përplasja me bankinat.